ne jemi çfarë ham, por ka edhe raste që ne nuk e dim sa i sigurt është ushqimi që konsumojmë. Në vendin ton është futur 985 kg acugë e kriposur me prezencë të parazitit L3 anisakis, me rrezik serioz për shëndetin e njerëzit. Ky parazit mund të infektojë fëmijët e rritur nëse konsumojnë peshkun crudo. Përveç inflamacionit të traktit gastrointestinal, në disa raste, larvat mund të deportojnë në mukozën e stomakut ose të zorëve, duke shkaktuar komplikime. Njëkohësisht, është importuar dhe 4516 kg fileto deri me prani të bakterit Salmonella spp. Prezenca e këtij bakteri në organizëm shkakton diare, ethe, dhimbje barku e të tjera simptoma. Kanë qenë kontrollet e AKU-s në terren që kanë zbuluar këto dy produkte me rrezik të lartë për jetën e konsumatorëve. Televizioni Ora News u drejtua Autoritetit Kombëtar të Ushqimit me një kërkesë për informacion, ku na u bë me dije se acugë e kriposur është importuar nga Kroacia dhe Italia, ndërsa fileto e derit me salmonel është importuar nga Brazili. Sipas AKU-s, acugë e kriposur nuk është futur në prodhim, por është bllokuar dhe do të asgjësohet në Shqipëri, ndërsa në lidhje me fileton e derit me salmonel, njoftohet se qëndrojnë të hapura dy mundësi. E para, kjo sasi mishi mund të asgjësohet, ose do t'i jepet subjekteve të tjera, të cilat plotësojnë kriteret për trajtimin e produktit dhe rihedhjes së tij në treg. Televizioni Ora News u drejtua me një kërkesë të dytë për informacion Autoritetit Kombëtar të Ushqimit, ku i kërkoi të na sqaronte se çfarë përfshinte përpunimi i mëtejshëm i mishit me salmonel. Institucioni që drejtohet nga Olsi Komici ka vendosur të kyçgojnë dhe të mos jap asnjë informacion se në cilat kushte mishi me salmonel do i ofrohet përsëri konsumatorëve. Burime për Ora News bën me dije se mishi me salmonel mund të dërgohet në fabrika sallami. Një tjetër mundësi që qëndron e hapur është se mund të dërgohet edhe në spitale. Denonco në 069 746 50